Pik. Jo, s'ka lirë. Është drama tipik sepse nuk është e përdor, nuk është e përdor policinë. Po. Jam i bindur për këtë gjë. Atëherë është drama tipik që është agurith për punë të shtetit, që nuk e di ligjin, ai mendon që policia është si administrata publike që mbaron orarin, tetoshin dhe shkon se kështu tha. Dhe shkon pastaj merr pjesë në lagjet e banjes. Është një keq kuptim. Ai e di. Keq kuptim në kjo është një lapsus. Se mbroni mos e ka planuar vetë. Po po. E ka kuptuar mos i thoni lapsus. E ka kuptuar si administrator. Mos i thoni lapsus. Shumë keq. Nuk është keq kuptim. Është mosnjohje e shtetit, o baton. Po është mosnjohje e shtetit ta marrësh policinë që ka katër ligje që e ndalojnë të jetë politizuar dhe ta konsiderosh si pjesë administratës civile. Nuk është lapsus, është ignorancë. Pra një njerëz që ka nejt 4 vjet drejtim të shtetit, se për ekonomi për këtë e kemi pranuar që s'kupton. Se gjithë ato i di kryeministri. Po. Ekonominë jo, ligjin për arsimin jo. Luftën kundër drogës jo, shëndetësinë jo, administratën publike jo, mbledhjet e qeverisë që bën në aeroport ku nuk është fare në zyrë dhe të thonë është lapsus. Çfarë them tash? Kjo në çdo vend normal, kryeministri e dorëqen pastaj. Dhe ky, ky që ka lapsus, edhe në reklam, ai lutë rolin e policit. Është kod fushat. Dhe konsideronte se është kod fushat. Dhe gabim thash, dhe konsideronte policin në funksion të vënjes gjobave për të hapë spitale, për të bërë pra të mendosh që gjobat janë në funksion të investimeve në fusha të tjera. Do thotë që mos ke kuptim, s'ke ide fare. Dhe këtë lapsus apo ignorancë e ka kryeministri që thotë kemi bërë policinë më të papar ndonjëherë. Po bëjmë shtet. Kemi rilindur policinë, po bëjmë shtet. Dhe një polici, një shtet. Ky u marr kur ishte në opozitë me policinë, kaq shumë sa kaq gjë të thjesht nuk ka kuptuar akoma, më vonë se sa i pashpresësh. Unë nuk di një rast të dytë që kryeministri të ketë reaguar kaq shpejt brenda 20